Marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë në rrezik. Garancimin e jep vetë kryeministri Albin Kurti në adresë të cilit erdhën paralajmërime serioze për humbje të statusit të vendit partner me Washingtonin. Shefi i qeverisë thekson se Kosova është falendëruese për rolin e SBA-ve dhe kontributin shumë vjeçar. Lidhur me deklaratën e ndihmës sekretarit amerikan të shtetit James O'Brien, se SBA-t nuk bëjnë kërcënime të vakta lidhur me partneritetin, Kurti dha këtë përgjigje. Republika e Kosovës nuk ka partner, aleat dhe mik të rëndësishëm sikur se Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu e konsideroj dhe bashkëpunoj unë si kryeministër i Republikës së Kosovës. Banka Qendrore e Kosovës ka prezantuar një plan 10 pikësh për zbatimin e rregullores së saj. Ne jemi Republikë Demokratike, qeveria nuk i mbivendoset institucioneve të pavarura shtetërore, sikurse që është Banka Qendrore e Kosovës. Por këto raporte dhe vendimet e fundit që po i merr qeveria shikohen të dëmshme nga opozita. Zëdhënësi i PDK-s Faton Abdullahu thot për A2CNN se zgjidhja për këtë situatë në të cilën po kalon vendi janë zgjedhjet. Kjo mendësi politike e instaluar sot, sikundër po e shohim, nuk ka fituar vota për ta bërë një gjë të tillë. Prandaj duhet t'i kthehemi qytetarit dhe të kërkojmë zgjedhje, gjë që e bën Partia Demokratike, sepse ne konsiderojmë se zgjedhjet janë zgjidhja për ta parandaluar këtë politikë regresive. Kurse kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj ka theksuar se veprimet e qeverisë Kurti janë të dëmshme dhe se nuk ka koordinim me aleatët. Amerikanët kërkojnë Kosovën me vizion euroatlantik, pra një Kosovë e mesme që din me esh agjendën e vetë politike deri NATO. E bëjnë vërejtje për veprime tona të një anshme edhe për këto fitoret e vogla ditore që për i shkaktojnë pasoja synimin shale gjektonit. Kritika për regulloren për dinarin serb në Kosovë ka pasur edhe nga Bashkimi Europian, por Banka Qendrore dhe qeveria kanë dëgjuar shqetësimet e ndërkombëtarve duke prezantuar një plan me 10 pika për ta zbatuar në periudhën e gjatë të tranzicionit prej 3 muajsh.